Dikur jetoni në kushte shumë të vështira, në një ngrehin me gurë që ishte gati të shembej, ndërsa sot ka një shtëpi të re. Kjo është historia e familjes Neziri në Panari të Korçës, e cila së shpejti do të jetojë në këtë banesë të re, të ndërtuar falë vëmendjes dhe humanizmit të njerëzve. Po, pikonte, jashtë e brenda, ishte duke rëzuar. Kishte mundësi edhe pinte fare, po, s'kishte ku të vinja tjetër, ato ishin. Ishte prefekti i qarkut të Korçës Nerti Ljole, që pasi mori informacionin për situatën në të cilën jetonte kjo familje me 10 anëtar, 7 fëmijë, 2 prindër dhe gjyshen e moshuar, vuri në lëvizje subjekta apo persona që mund të ndihmonin. U angazhuam për të bërë çdo përpjekje të mundshme për të siguruar një mbështetje edhe një donacion për rikonstruksionin e shtëpisë. Dhe fatmirësisht kjo përpjekje rezultoi e suksesshme. Sot është një nga ato ditë që realisht i ndjen satisfaksionin një përpjekje pozitive, kur shikon që një banesë dhe një familje do të ketë strehën e saj më të sigurt edhe më komode për të krijuar garanci për jetesën. Thirrjes së tij u përgjigj një fondacion holandez që vepron në Korçë dhe dy firma ndërtuese, fal kontributit të cilve sot është ngritur ndërtesa e re. I think it was 9 months ago that you ask Malene from the Kennedy Foundation. 9 muaj më parë më kërkua ndihmë për këtë familje në Panarit që ishte në një situatë shumë të keqe. Nuk ishte një vendim i vështirë për të ndihmuar këtë familje. Shtëpia ishte e rrezikshme dhe dimri do të vijë dhe ne duhet ta ndihmonim këtë familje dhe bashkë me donatorët e tjerë e ndërtuam këtë shtëpi. Pritet tani suvatimi i brendshëm, instalimi i linjës elektrike dhe në fund mobilimi i shtëpisë ku do të banojnë fëmijët me prindrit dhe gjyshen e tyre të moshuar. Të gjithë bëhemi bashkë si faktor për të ndihmuar edhe për të dhënë mbështetje në ato raste që kanë nevojë. Mendoj që është shembull i duhur edhe të tilla sipërmarrje nga të gjithë aktorët institucional dhe jo vetëm duhet të vijojnë edhe në të ardhmen në mënyrë që të ndihmojnë komunitetet tona.